Haide me kuevat, haide. Haide njeri pa lodhje kur njetën e vetë. Duhet mi freshi, da. Me vullnet punën. Shere me Klaudi. O, shfar Klaudi me Klaudi, shet. O, veç vullnet ka foli mullis dhe ty. Shet e dila, ashtë e pastron pak të eri dhe dhe bagajnë dhe sane. Ke bojnë pak shet. Dhe t'lumshin, dhe ur t'lumshin. O, në më bashkë, falim dhe e respekt për këtë dhe kësa tërë që kemi respekt. Respekt, respekt. Po bagajnë dhe shtaj raj që më e buri vojt. Më Klaudi nuk e vetë as thërën, as kur zinë heç gjithë jetë, veç kumën e dënë. Ja, më Klaudi kur më nëllë. Gjot me rëgulluhit, restoran gjigant që i këtë bishtalin, dë një në shpamin se me bagrena bo. O, respekt, respekt. E që në kushtë së fokë të zemë i, që pa thërën ka bua dhe gjarë me ku janë për t'i shafë. Ti kapi për qafë, ti dojë. Ti zgati. Gjëll. Në me fejnë bërë të. Në me fejnë. Në me fejnë. Në me fejnë. Jo, shërë me fëvut, jesë kosan që të për e ty. Ha? Kosan që të për e ty. Ja, shërë me fëvut. Hajde, ullo, me Klaudi. Ta drejt bukur dhe t'i marrë, ma t'i që pashtë.
do t'i ndezim dimnit, ato t'i t'ponoj me t'i ndzim kaftar. Ish me se për s'ba me lome shumë. O, respekt për punën e për shpirtin tanë, se jeni njëri shumë. Qëllat ka nevoj me bresh, këtë mu ka nëndër bishtë. Benzin se nuk e morëm sa duhet. A, pa benzin se dhe një ugru, pa kërë nështë pa e tjo s'ka rritë. Respekt, respekt, bini, bini, e knoqë, e knoqë. Shumë mirë që e knonë zëllojtë. Po që si të rësion me mojtë mirë e pa shkollën tërë, ku shku me mojtë? Shumë e vërtetë. Të nëzënë si tërë shkolluhën, pësuhin, pasuhin, të është e arnja junë. Shumë e vërtetë. Edhe i krymi e rahatojmë këtë këtë. Me glautin, për punën që e banë, ka të shkojnë e knoqë që e banë mirë, ka qef me lëmë paqën të në onë, e dë punën. Të më afrim! Në më rëkho! Ekstatun. Respekt, respekt. Lumë shindur që re me klavute se jetë të bon. E ra që ka të kafe po pa të mbibe, mi e këmë të kafe. Ale, mi e këmë të kafe. Ku ko gja flesë reqë? Ku zorë mi ku e bëna? Do dhe me e më tërë. Qo një kështë të? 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 Qo një kështë të?